Përshëndetje të ndëruar shikues. Uroj të jeni mirë ku do të jeni. Me familja ime do të jeni edhe sot, pra gjatë këtyre minutave që do të trajtojmë dy tema, secila më rëndësishme se tjetrën. Në pjesën e parë do flasim për metodat e reja të trajtimit të sëmundjeve të veshkave. Thuhet se është sëmundje në heshtje, andaj duhet të kemi kujdes dhe të bëjmë kontrolla rutinore. Këtë do ta diskutojmë me doktoreshën Violca Godanci, nefrologe. Ndërsa në pjesën e dytë do flasim më për ditarin e mirëqenjes, pra ka të bëj me hajde folim me vetëm. Sa është të rëndësishme të flasim me vetëm për probleme që kemi, ta lavdojmë edhe atëherë kur e shohim veten që kemi një produktivitet apo një sukses. Atëherë do flasim në pjesën e dytë me të ftuarën time, është Barbona që do t'jetë pra nga platforma Hajde Folim, që do t'na japë edhe shumë shpjegime në lidhje me këtë ditar. Do të kemi edhe materiale të shumë datë përgatitura, por do e nisim, si çdo herë tjetër, me një këshill. Sot po flasim për shtogën. Edhe shtogë është i njohur në vendin tonë, për efektet e mira shëndetësore, po zakonisht ma herët nga shtogë është prodhu një lango i shtogut. Edhe lango ka efektet mira, por qaj e ka ma shumë efektet, sepse vala, që kur të përvlohen lullet, janë zërë tër materjen edhe përbërjen e mirë që ka shëndetësore. Shtogu njëhet me emrin shkencor, Sambucus nigra, kryesisht lullëzën në muajin maj, dhe imblidhen me kujdes vetëm lullet e shtogut. Lullet e shtogut janë shumë të ndishme, është mirë të thahen me njëherë pas mbledhjes, edhe pas tharjes truhen me një vend të erët edhe me një pako apo thes të letrës. Kanë qëndrojë shmëri 12 muaj me 100% efektet e tyre shëndetësore, nëse kalojnë pas 12 muajve, zakonisht shkan dhe ju bje përqindja e efekteve shëndetësore. Qëndrueshmërinë që ai shtogut e ka deri 24 muaj, po i ka efektet pak më të vogla nëse e kalon 12 muaj. Efekte edhe babai i mjekësisë Hipokrati shtogun e ka quajtur sikur një thesart, mirë fill që neve na i ofron natyra, kryesisht sa i përket sistemit imunitar edhe ftuhjeve. Do me thonë, shtogu, qaji i shtogut, bën mirë për çdo lloj ftuhje, i çliron sinus, i forcon mushkrit, e largon gjithë kolbazën nga mushkrit, e qetëson edhe qelizat nervore, ndërsa ndikon mirë për inflacion edhe për ftuhjet kronike. Nëse kemi një ftuhje që na përsëritet vit pas viti, me një terapi, dy javë nga tri gota në ditë çaj të shtogut, do me thonë e shërojmë organizmin plotësisht. Çaj i shtogut pihet edhe i kombinum me çajrat të tjerë, është i mirë kundër gripit nëse kombinohet me çajin e blirit, ndërsa efektin më të madhe ka për ftohje nëse kombinohet me çajin e shërbelës. Çaji i shtogut përdoret njëjtë, përgatitet sikur çajrat e tjerë, po çaji i shtogut i përdoren vetëm lulet e shtogut. Vetë që çaji i shtogut përdoret në kohë më të gjatë, deri 3 javë, edhe mund të përdoren 3 deri 4 gota në ditë. Tash kjo mbulohet, edhe presim 5 deri 10 minuta, edhe ku duhet e fitojmë një lagë, një qaj shtokë. Jemi tashmë në studio për të filluar bisedën, të cilën ende e kam paralajmëruar. Do flasim për metodat e reja të trajtimit të sëmundjeve të veshkave dhe në kongresi i cili është mbajtur pra javën e parë. Doktoreshën tashmë e kam të ftuar që do të na jap shumë detaje sa i përket veshkës dhe rëndësisë gjithsesi të kongresit. Mirëse edhe doktoresh Violca. Mirëse u gjetëm dhe faleminderit shumë për ftesën. Është gjithmonë kënaqësi të jem në studiot e juaja dhe me juve Mirjeta. Një e mirë së ardhur, falim diri shumë për kohën që ndoam, për kundër shumë angazhimi që keni pra në nefrologi, në repartin ku dhe jeni. Do flasim për veshkën dhe rëndësin e funksionit që ka për trupin tonë, doktoresh.
Dakor, sot dëshiroj që para dëgjuzve dhe para shikuzve të them për veshkën, sepse veshka është organ qef, po së pari veshka është një filter. Dhe më thonë për ta kuptu e gjithë popullata, veshka bën një funksion filtrues. Veshkët janë në gjendje që në njësi sekunde të dinë se sa duhet të eliminojnë ujë, sa duhet të eliminojnë krip dhe sa duhet të mbajnë këto elektrolit dhe këto ujë për organizmin, për funksionin pastaj të organeve vitale, si që është zemra dhe truri së pari dhe të gjithat të tjirat. Gjithashtu dhe veshka është organ me funksion vital. Pa veshk nuk ka jetë. Në qoftë se dështojnë të dy veshkët dhe nuk bëhen ndonjë formë pastrimit të gjakut ose zëvendësimit të funksionit të tyre, ose transplantimi, vendosja një veshkë të tjetër, jeta nuk mund të vazhdoj përveç se për disa ditë. Doktore, cilat janë problematika që mund të na shkakton dhe më të shpeshtat nëse mund të themi të veshkës? Sëmundja kronike e veshkës, ose ajo që është më e shpeshta në domenin ton, prek në 11 banor, dhe më thonë që se këtu jemi 11 persona në këto studio, një nga ne do të ketë probleme kronike me veshkën, dhe problemet e para, ajo më e shpeshta që shkakton dështimin ose fillimin e humbjes së funksionit të veshkës, është sëmundja e diabetit, ose sëmundja e sheqerit, e dyta është sëmundja e hipertensionit, ose shtypjes së lartë të gjakut, e treta është sëmundja glomerulare, ose sëmundja këtyre filterove që janë si themelore funksionale të veshkës, duke ardhur pastaj më pas këtyre sëmundjet e gurëve, sëmundjet e infeksioneve, sëmundjet gjenetike, sëmundjet e panjohura për neve, sëmundjet e rralla e kështu me radhë. Doktoresh, kur ne dyshojmë që kemi probleme me veshkën, fakt cilat janë simptomat e para që ne duhet drejtuar tek profesionisti? Arsyeja pse e pranova shumë shpejt edhe gjatë me qenë këtu me juve sot edhe për kundër angazhimeve të mëdha dhe që gjithmonë do të jem e pranishme në për të gjitha televizionet dhe mediat, e shkruar dhe të lexuara është sepse shenjat të cilat na bëjnë neve të dimë që kemi problem me veshkën nuk janë shumë të dukshme. Dhe ne duhet që si shoqëri dhe si komunitet e tërë popullata të funksionojmë duke instaluar ose duke bërë kontrola rutinore, pra duke bërë teste depistuese me biomarker të valid, të cilat i detektojnë ose i hetojnë këto probleme të veshkëve pa pasur ne simptome. Sepse në disa prej sëmundjeve të veshkës, në shumicën prej tyre, shenjat dhe simptomet si ajtja, mungesa e urinimit, zvoglimi i urinimit, kruarja, vjellja, mundimi, shfaqen vetëm në momentet kur veshka nuk ka më e ka humbë komplet funksionin dhe më nuk kemi asgjë për të bërë përveç se për t'ia zaventsuar funksionin e veshkës ose në aparat të pastrojmë gjakun ose në transplantim të veshkës. Dhe për këtë arsye ne duhet që të angazhohemi edhe me mjekësinë primare, edhe me internistët e degëve tjera, kardiologji, endokrinologji dhe të gjithë që të bëjmë të paktën depistimin në analizat e urinës, si edhe në komunitetet e mëdha, siç për shembull është policia e Kosovës, që është një numër i madh, të bëjnë teste depistuese të paktën një herë në vit, një analizë urine, një analizë gjaku për kreatininë ure, si edhe një matje të tensionit arterial dhe të sheqerit. Lidhshmëria me zemrën dhe veshkën e keni temë edhe në kongres është diskutuar dhe është trajtuar kjo doktoresh. Është shumë e diskutueshme dhe nefrologjia ka arritur më në fund që jo në Kosovë, po edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse kjo dritë vjen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nga kongresi i fundit që është bërë në tetor 2023, se zemra dhe veshka tashmë janë në një lidhje të hapur dhe jo tinzare dhe jo duke akuzuar njëra tjetrën që veshka po e dëmton zemrën dhe zemra po e dëmton veshkën. Ndasia në mes të specialiteteve dhe lufta për të luftuar sëmundjet e zemrës, duke mos u marrë edhe me veshkën dhe anasjelltas, lufta për të mbajtë veshkën duke mos u marrë edhe me zemrën, na ka çuar në drejtim të gabuar, na ka çuar në humbjen e të dyja organeve së bashku. Kështu që sot edhe me udhërrëfyesit e ri, edhe me direktivat e reja që janë vendosur dhe janë etabluar në për protokollet e standardit të trajtimit, është që kardiologu dhe nefrologu të jenë bashkë ose të jetë në specializim i veçantë, e kanë quajtur sëmundje kardiorenale, në mënyrë që në momentin kur kemi edhe prekje të veshkës, të bëhet kujdes shumë më i madh dhe të bëhen hulumtime shumë të mëdha dhe të ndryshohet strategjia e trajtimit, sepse nëse një pacient ka problem me zemrën dhe mundësia e tij për të shtruar në spital për të psu ndonjë sulm ose për të vdekur është 7 herë më e madhe se sa popullata e përgjithshme, në momentin kur i shtohet edhe sëmundja e veshkës ose vetëm albuminuria që ne nuk e detektojmë si persona pa e bërë analizën, atëherë kjo shans për të shtruar në spital, për të pas komplikime
investime edhe për të vdekur arrin në shifrën 12%. Shkaktarët e sëmundjes së veshkës në kombinim me diabetin dhe me sëmundjen e zemrës janë tashmë shkaktari më i madh i vdekshmërisë në popullatën botërore. Në botë, po edhe në Kosovë se nuk mund edhe ne. Të ndalemi te kongresi javën e kaluar, do thotë që unë mbaj doktoresh, kishim shumë mysafir, përvojat ishin të shumta edhe nga vendet e tjera. Na tregua për rëndësinë e këtij kongresi për temat që u trajtuan. Po, me shumë dëshirë dhe me shumë për ulje flas për këtë ngjarje shumë të madhe që shoqata e nefrologëve të Kosovës është përgatitur me muaj të tërë dhe e ka organizuar këtë vit, i cili kongres në javën e kaluar me 17 nëntor bëri hapjen dhe aty kulmoi domethënë ngjarja e këtij kongresi për nefrologjinë dhe për sfidat e reja të trajtimit në nefrologji. Ideja për të realizu këtë kongres dhe për të ftu ekspert nga e gjithë bota për të tregu përvojat e tyre dhe për të ndome neve probleme dhe sfidat të cilat i kemi të gjithë në nefrologji, erdhi në momentin kur nga Oda e Mjekve të Kosovës u hap një konkurs që shoqata të konkuronin në mënyrë me projekte, në mënyrë që të fitonin grante për të bë pasaj edukim të vazhdueshëm profesional. Ne e bëm një projekt me kongresin dhe e bëm një lidhje me shoqatën botërore të nefrologjisë, shoqatën evropiane të nefrologjisë, shoqatën e transplantit evropian dhe e paraqitëm para Odës së Mjekëve, pastaj Oda e Mjekëve e vlerësoi punimin projektin ton dhe na ndau grant për ta financuar në mosën më të madhe këtë kongres. Që nga ai moment ne në brenda shoqatës së nefrologëve të Kosovës filluam të punonim shumë si bletë punëtore dhe filluam që t'i thërrosim dhe t'i japim t'i dërgojmë ftesë të gjithë profesorëve dhe mentorëve që i kemi në përbot. Se shumica kishin ardhur përveç 5. 25 ftesa kanë qenë, 20 kanë marrë pjesë. Po, ashtu është. Domethënë 25 ftesa kanë qenë ndërkombëtare dhe 20 e kanë pranuar me shumë dëshirë ftesën për të ardhur në Kosovë dhe për të ligjëruar para neve. Ka qenë një moment krenarie sepse ne kemi pasur aty ligjërues nga Egjipti, nga Anglia, nga Irlanda, nga Holanda, nga Turqia, nga Shqipëria, kemi pas të ftuar nga Italia, kemi pas një laramani shumë të madhe të profesorëve. Ne si nefrolog që shkojmë dhe i shohim nëpër kongreset dhe bisedojmë në forumet tona, i njohim këto personalitete. Atëherë doktoresh, ku po qëndronim ne faktikisht, cilat ishin përvojat që u shkëmbyn, ku kemi sfida ne më të mëdha që të trajtojmë me metodën bashkohore sëmundjat e veshkave? Kuptohet që ne kemi disa sfida, sepse nefrologjia si disiplinë është ndavon nga disiplinat e tjera të mjekësisë interne dhe ka qenë e lënë shumë pas dore krahasim për shembull me rëndësinë e kardiologjisë ose gastroenterologjisë ose kardiokirurgjisë, edhe në politikat e Ministrisë së Shëndetësisë nuk është radhitur ndonjëherë si e para, edhe pse si kostoja e trajtimit të pacientëve në terapi renale zëvendësuese, hemodializë ose transplantim, besoj është e dyta pas sëmundjeve onkologjike. Sfidat tona dhe ato që ne i shkëmbyem me profesorët eminent dhe me lëgjëruesi që na nderuan me ardhjen e tyre, ishte se si ne t'i kalonim këto probleme që atave që kanë kalu me kohë, ose kishte për shembull edhe vende si Egjipti, që në pjesën e dializës peritoneale, që është një formë e dializës që bëhet në shtëpi, një shkëmbim i lëngut të trupit përmes peritoneumit, përmes abdominit, edhe ata kishin sfidën e njëjtë, sikurse ne nuk e kishin të mundshme ta aktivizonin në masë të madhe. E dyta pastaj është sfida në diagnostikimin, në hulumtimin e sëmundjeve, siç e thash më parë, depistimin e sëmundjeve nefrologjike, si dhe realizimit të procedurave shumë specifike, siç është biopsia e veshkës, pa të cilën nuk mundet të vendoset diagnoza e saktë, dhe nëse diagnoza e saktë nuk vendoset, nuk mundet të bëhet as trajtimi dhe nuk mund të parandalohet humbja e funksionit të veshkës. Dhe ne në këtë pikë duhet të përgatitemi dhe duhet të punojmë që të realizojmë, domethënë që pjestari shoqërisë tonë në aspektin nefrologjik të ketë të gjitha mjetet, të gjitha procedurat e mundshme diagnostike këtu brenda në Kosovë dhe jo të kërkoj ndihmë në rajon, gjithiu, sepse pastaj fillojnë komplikimet dhe lidhja nuk është më e njëjtë, sikur mjekësia për popullin tënë duhet të bëhet në vendin tënë. Po, doktore, cilat ishin përfitimet nga ky kongres, përveç që shkëmbyet shumë ide dhe punën që bëni këtu dhe për i vendeve të tjera?
Unë besoj shumë se Kosova, mjekësia kosovare është shumë e pasur pas këtij kongresi me këta ligjërues që i kemi pasur të pranishëm. Besoj shumë se të gjithë mjekët e pranishëm aty që në listat e regjistrimit, në deskën e regjistrimit kemi pasur 453 mjek. Normalisht Kosova i ka vetëm 50 nefrolog me specializant, me senior, me junior, me të gjithë, kurse 400 të tjerë janë mjek të lëmijëve tjera, kanë pas një përvojë të bukur dhe kanë pa që nga momenti se si sillet një ligjërues eminent botror dhe si ai ligjëron dhe si mundohet ta qoj përvojën e ti të masa e gjërë. Sidomos, ata kanë qenë të pregaditur, sepse ne kemi diskutuar në pregaditje të kongresit me të gjithë ligjërusit, kanë qenë të pregaditur, po temat kanë qenë të gjitha të para pregaditur, ata kanë qenë të pregaditur që do të ketë mjek familjar, do të ketë endokrinolog, do të ketë specializant, do të ketë mjek të ri, ka pasur edhe sesion për infermiere, ka pasur edhe workshop ose punëtori të tipit hands-on, që te e bon vetë procedurën, ato e kemi organizu ne qasje vaskulare, si edhe për reanimim kardiopulmonar, dhe besoj që të gjithë këta mjek që kanë marë pjesë dhe ajo masë njerëzë që kanë marë pjesë në këtë kongres kanë shiju një mjekësi me të vërtet moderne dhe edhe e kam po se edhe ne kur i kemi paraqitë edhe ne punët tona nga puna jone përditshme, nga përvoja tona praktike si nefrolog, që edhe ne e dim që duhet të bë edhe kur duhet për të bë. Jemi kri në fond, doktoresh, me qëfar do të përfundoje këtë bisedë, në qëfar duhet të kemi kujdes dhe kur do të arrim të gjitha ato prigje tona për të realizuar një trajtim sa më të mirë të veshkave? Ka qenë edhe një koment kështu komplet i panelit të ligjëruzve, 20 ligjëruzve që kanë qenë në kongresin tonë, dhe më thonë, duhet një vëmendje edhe një vetëdije e rritur publike e tër masës për popullit për sëmundjet e veshkës. Duhet të jemi bashkë që nga punëtori e derit e ministri. Duhet të jemi bashkë me mjekët e tjerë, edhe me kardiologët, edhe me endokrinologët, edhe me mjekët familjarë. Duhet të dim se rreziku nga sëmundjet e veshkës është i njëjtë, si për neve, si për popullatën e Amerikë. Kur ata bëjnë depistim dhe e bëjnë një analizë urine në vetë, edhe ne duhet ta bëjmë në mënyrë që të parandalojmë, që të dim në qoftë se jemi në riskun e caktuar për të pasë sëmundje të veshkës dhe të na ndodhin sa më pak pastaj ngjarje të dhimbshme, të humbjes së organit, të hospitalizimit, të invaliditetit, të humbësh një organ është e dhimbshme. Të jesh në momentin kur mjeku të thotë që ti më nuk mundesh të funksionosh me veshkët e tua dhe duhet të bësh këtë procedurë 3 herë në javë nga 4 ose du të shkosh të bësh një vendosje, një vesh tjetër, ta shkatron jetën, ta dëmton punën, ta dëmton karrierën, e dëmton familjen, e dëmton edhe komplet shoqërinë, ndërsa parandalimi dhe masat që duhet marrë janë shumë më të lira, shumë më të mira, vetëm se na duhet të jemi bashkë. Askush vetë nuk mund ta bëjë këtë. Dhe edukim, gjithsesi, mos ta fshihim dhe ta pranojmë ashtu siç e kemi problemin. Pa tjetër, ajo nuk diskutohet. Faleminderit shumë, doktoreshe, gjithë e kuadë sot e eshme. Ne, si kurse edhe gjithë herë tjetër, do shiroj punë të mbarë dhe do të takohemi për temat të ngjashme të rëndësishme. Ju faleminderit shumë për ftesën. E ndjej që kanë qenë vetëm 2 minuta. Ju faleminderit shumë. Faleminderit shumë edhe nga ju. Nuk ishin 2 minuta, me që tema shumë rëndësishme kanë kaluar mi 20 minuta, apo ne do të vazhdojmë tutje të flasim për shëndetësin, për të kësaj radhe do flasim për laserin dhe ndikimin në shëndetin ton dhe kur duhet filluar dhe aplikuar. Aplikimi laserit për heqjen e qimeve në vendet ku dëshirojmë është bërë trend dhe shumë i aplikueshëm edhe tek ne. Me avancimin e aparaturave, kjo metodë është bërë më e thjeshtë, më e sigurt dhe më e aplikueshme në ka të dyja gjinitë. Laseri është metoda e vetme e cila është shkencërisht e aprovuar për eliminimin e qimeve në kohë të përjetshme të themi. Aplikimi i ti ka fillu shumë vite më parë, pra 20 viteve, ndërsa tani ka në treg lloje shumë të shumta të cilat janë më pak ose më tepër efektive. Vitve të fundit janë teknologjisë së re, laserët janë shumë të këndshme, me thënë, sepse nuk ka dhimbje, nuk ka djegje, nuk ka efekte ansore, edhe efektiviteti i tyre është shumë më i lartë se sa
tipeve të viteve të përparme. Benefitet janë shumë të mëdha, sepse dim që pengese madhe e shumicës e femrave, po edhe e mashqive, është shtimi i qimeve në pjesë të ndryshme të trupit dhe mundohen të largohen në mënyra të ndryshme, qofshin ato me depilime me dyll, me mjete kimike, me zhilet, apo me aparaturat të ndryshme që e tërheqin qimen, mirë po ato janë të përkoshme dhe normal kanë edhe efekte se mas ty në shpesh mundet me të hinë qimet në lëkur, formon folikulitet, infekcionet të ndryshme, gjatë tërhekjes dyllit, mund të shkolitet edhe pjesa epidermës, edhe që kjo është një barier e shkatruar ku pasaj zhvillohen smundit të ndryshme, infekcionet të ndryshme, të cila duhet trajtuar gjatë. Seancat laserike mund të zgjasin me muaj duke ju përshtuar tipit të lëkurës. Çështja e aplikimit të laserit ka ndihmuar shumë, sepse me aplikimin e laserit, thash sidomos teknologjia e re, është shumë e këndshme, është e padhimbje, vetëm në pjesë ku janë qimet më të theksuara, dëgjohen disa shpime ashtu, mirë po nuk është ndjenjë ashtu e pakëndshme, sepse aplikohet një herë në muaj, 6 muaj, thotë 6 seanca janë të nevojshme, mirë po ka edhe që shanca shtesë në përvendet të caktume ku qimja ka qenë më fort dhe nuk janë ataku ato fazat e rritjes e qimës që duhet për me u dantu. Por jo të gjithë mund t'i aplikojnë seancat e tilla. Jemi rikthyer në pjesën e dytë dhe do të ndrojmë temë gjithsesi dhe flasim për hajde folim me veten, është ditari i mirëqenies, por çfarë do të përmbaj dhe sa jemi gati ne të flasim me veten, për veten, do diskutojmë me të ftuarën time. Mirëseri dhe Barbonall. Përshëndetje, faleminderit shumë për ftesën. Je mirëseardhur. Do flasim fillimisht për platformën Hajde Folim, për ata të cilët nuk e dinë se çfarë përmbajnë dhe çfarë flisni dhe çfarë të flasim. Supozoj që një shumicë e konsiderueshmeve që njohin Hajde Folim tash, për shkak që po besoj që ju mbu 3 vite e gjysmë që Hajde Folim vetë ekziston, edhe pse tash më vetë si një platformë digjitale, por që numëron më shumë se 15,000 ndjekës, të cilët veç po rriten vazhdimisht dita ditës. Hajde Folim, çuçi çka para prakisht është platformë digjitale, e cila qëllim kryesor ka dhënien e resurseve dhe informacioneve për sa i përket shëndetit mendor, stigmës shëndetit mendor, edhe të gjitha problemeve të jetës përditshme, të cilat realisht nëse nuk trajtohen mirë, arrin me u kthy edhe në probleme më serioze, e që më pas na i orientojmë ato probleme të njerëz përkatës, të linjat e ndryshme të cilat merren me zgjedhjen e problemeve pak më të thella. Qëllimi kryesor i Hajde Folim, edhe pse realisht nuk jam on themelusja e Hajde Folim, mirë po jam pjesë e saj që pothuajse 2 vite tash. Qëllimi kryesor i Hajde Folim ka ardhur pak a shumë si burim i nevojës personale për një vend ku ti mundesh me u orientu, ku nuk ndihesh mirë ose kur ke nevojë për pak motivim, për shkak që gjithë e dim që gjithë kemi ditë të këqija dhe gjithë kemi ditë kur periudha normalisht kur gjërat nuk shkojnë ashtu siç i kemi planifikuar, për shkak që shumica atyre nuk janë që janë në kontrollin tonë ose në dorën tonë. Edhe për këtë arsye tu fillu pak prej asaj dëshirës personale, pak edhe prej pjesës që komuniteti shqiptar i ka munguar një platformë të tillë dhe i ka munguar një burim i tillë që ju tregon njerëzve që është në rregull me pas probleme me shëndetin mendor dhe është në rregull me bisedu me veten. Atëre tu i kombinu këto, kemi arrit për herë të parë me kriju Hajde Folim para 3 viteve, e që prej asoj kohë ekipi veç vazhdon e shtohet, kemi psikolog në ndryshme. Po, aty dhe do të jetë ndalën pak, po. Se ekipi nga kush përbës, se du të jesh profesionist për të dhënë informatat e tila. E vërtet. Se besoj që mund të jetë një adresë e përdishme për dike? Realisht, ekipi nuk e kam pasë mundësin më ardhë këto, mirë po, unë e shfryzoj këtë hapsir me i falenderushëm. Është një ekip që ka qenë rritje edhe po rritet vazhdimisht. Çka ja vlen me ucik fillimisht është fakti që i gjithë ekipi punon në baza pro bono, çka nën kupton që na punojmë vullnetarisht edhe kemi punuar që 3 vite e gjysmë. Gjitha ato thyra që kanë ardhur Hajde Folim, qoftë kjo me anë të donacioneve ndryshme ose me anë të hollave që kemi grumbullu, me anë të produkteve që i kemi kriju, gjitha këto kanë shku në përmirësimin e politikave të Hajde Folim, edhe askush prej neve nuk është paguar asnjëherë, çka nën kupton kjo që vjen prej vullnetit të mirë dhe të lirë që e kemi prej vetë shpirtit.
shpirtit. Hadje foljen përbëhet prej themelusës soj, Liridonës, se le ne falenderoj që na mban të bashkum edhe që dhe ju promovoni fa mënyrën në gjitha media. Po, është e vërtet sa që i vjen mundësia na përmend, faleminderit shumë prej soj. Po kemi edhe psikolog që realisht janë të specializuar në fushën e tyre dhe përveç që kontribuojnë, hajde folim, kontribuojnë edhe me profesionin e tyre në fushën e shëndetit mendor. Kemi dizajner grafik që na mundsojnë edhe na ndihmojnë në krijimin e kontentit që postojmë vazhdimisht. Kemi edhe profesionalistë dhe ekspertë tjerë të marrëdhënieve njerëzore, shumë individ që secili prej tyre me një formë ose me një tjetër, me një periudhë ose me një tjetër kanë ndihmuar që hajde folim marr këtu. Diskutoni edhe mban edhe kampanja vetësuese që janë shumë të rëndësishme që ju bëjnë ndoshta me kuptuar më shumë problemin me të cilin përballen. Po, është e vërtetë. Shoqëria. Realisht, na nuk japim ndihmë as nuk ofrojmë konsulta, këto a kemi cek edhe në bashkëbisedimet organike që i bojmë me njerës që na kërkojnë ndihmë. Ajo që ka na takon neve, është me full, realisht, na njerësve ju tregojmë që në basë këtyre hulumtimeve ekziston ky problem, mirë për përgjegjen e këtij problemi, na ofrojmë mjete si ditari ose mjete të tjera që janë pak më zbavitse si stikerat që kanë qenë produkte i fundit, po për trajtime më të thella, atëherë na i orientojmë te psikolog, apo tek profesionalist siç janë linja jetës me të cilët edhe kemi një bashkëpunim shumë. Ne bashkëpunim shumë të mirë. Hajde folim me veten, është ditari. Po. Në fakt çfarë përmban ky ditar? Sa flasim na me veten? Tash në bazë statistikave, se para se me ardhëm në botimin e editorit, e kemi mbledh disa statistika, to e pa se ku qëndrojnë njerëz me bisedimin me veten, ose çfarë rrjedhe dhe ka bisedimi i njerëzve me vetveten, për shkak që ti mundesh me bisedu me veten çfarë lloj forme, po e rëndësishme për neve është ti kur bisedosh me veten dhe fol mirë. Çashtu që bisedojmë me të tjerë dhe tregojmë mirë kuptuese dhe dashamirës me të tjerë, aq e rëndësishme është për neve që ti më u tregu i butë edhe i mirë edhe me veten. Se ka dhe pak më herët që komuniteti shqiptar ka pak probleme përsa përket kësaj pjese, ekziston pak ajo stigma, ajo frika që nëse ti fol me veten, realisht ti si e mirë, po për neve nëse ti fol me veten, atëherë ti veç e ke hedh hapin e parë përsa përket ndryshimet edhe krijimit një jete kuptim plot. Andaj to e pa këto, na kemi ardhur me ditarin Hajde folim me veten, që është produkti i parë në komunitetin shqiptar i këtij lloji apo i këtij formati. Në përbërje ka 100 faqe. Po çfarë tema? Ka 100 faqe me shumë pyetje stimuluese, domethënë pyetje që lidhen me problematika të jetës shoqërore, jetës së përditshme, flitet kryesisht për besimet, për qëndrimet, për mendimet tona, për mënyrën se si i shohim emocionet, për identifikimin e emocioneve. E kemi pjesën ku na japim edhe hapësirë për veprim, ku hapësira kur na e bojmë pyetjen edhe ti ke mundësi që mendimet të tua me u përgjigj me shkrim. Për shkak që studimet tregojnë që shkrimi në mënyrë organike, atëherë është shumë më i shëndetshëm, edhe çka do të të shkruan, realisht ke mundësi me krijoni hapësirë edhe me pa çka jetu ndje për momentin. E vërtej se disa e kanë aftësi të flasin, disa të shkruajnë. Po. Besoj që edhe kjo duhet ju ndihmoj atyre të cilët nuk mund të shprehen me fjalë. Po, edhe sa jemi popull i hapur, sa e diskutojmë problemin që kemi, që mos të na bëhet si një depo e mendimeve negative edhe të këqija. Po besoj që kë krahas shumë problemeve që i kemi na, që kanë hapësirë për përmirësim. Një problem tjetër po kaq i rëndësishëm dhe po kaq kyç është edhe ideja që na ndihemi të friksuar për me kërku ndihmë. Edhe për tematikën edhe stigmën e të kërkuarit ndihmë, Hajde folim ka fol shumë në faqen e saj, tash e ka kthy edhe me një produkt ku ka hapësira të ndryshme ku na i inkurajojmë njerëz me tregu për një problem ose inkurajojmë njerëz pjesa që realisht është edhe e parapëlqimja për mua, i kërkojmë njerëzve me shkruajtje një kërkim falje që nuk ja kanë dhënë askujt ose nuk e kanë marrë asnjëherë. Domethënë pak a shumë janë pyetje që i ndihmojnë aty në me u shpraz për emocioneve që i kanë grumbulluar për shkak që nuk i kanë biseduar me tjerë. Normalisht që edhe nëse i bisedojnë, prap ekzistojnë disa gjëra të cilat na zgjedhim të mos i cekem. Mirë po, gjithsesi unë besoj që pjesa e të biseduarit me të tjerë, qoftë kjo një mik i ngushtë, qoftë kjo një terapeut, një psikolog, një prend ose kushdo qoftë që ti e ndjen të afër, është një terapi në vete. Atëherë, kujt i dedikohet, kujt do të hyjë më së shumti në punë ky libër? Realisht kur e kemi kriju ditoren, na e kemi kriju për gjithë. Ditari nuk e ka asnjë limit të moshës, as gjinis, apo çfarë lloj ndryshimi që ka mes njerëzve. Kushdo që ndihet i gatshëm, domethënë ditari shkurtimisht është për gjithë. Kushdo që ndihet i gatshëm me fillu me përdor ditarin, atëherë është shumë i lirë. Pyetjet janë shumë thjeshta me u kuptu, çka do të kupton që edhe një adoleshent, po edhe një rriton apo një më shumë e ka hapësirën edhe kapacitetin me e plotësu. A ju kontaktojnë njerëz, a ju shkruajnë në faqe dhe cilat nështë janë ato kërkesat më dha që i kanë nda jush? Po, si përgjithse për rjetet sociale dhe krimin e kontentet, mesajet janë të shumë ta. Dhe në ndihemi
aq sa ndihemi mirë, ndihemi edhe keq realisht, për shkak që ata ndihen shumë të hapur, edhe pse nuk e din kush qëndron mbrapa, hajde folim, ndihen shumë të hapur me i tregu problemet që janë shumë sensitive edhe që ndoshta edhe na vetë që punojmë me hajde folim kishim gurumja ja tregu dikujt. Po janë shumë të ofert me neve edhe po besoj çka e rrit afërsinë është fakti që na nuk kemi përgjigje automatike, përgjigjet i kthejmë gjithanë në formë organike, çka nuk kupton që secilën pyetje e lexojmë edhe e kthejmë me fjalët tona, edhe përdorim një gjuhë shumë të ofert në mënyrë që ata me undi njerëz të njoftun për neve, për shkak që janë ata që janë atë, që na kanë mundsuar që na mekon këto. Edhe në këtë formë, kërkesat janë të shumëllojshme, po kryesisht janë kërkesat për ndihmë, që kanë kuptuar që dikush mund të më orientoj për ankth, dikush për një problem tjetër familjar, dikush pse po shep probleme të depresionit, simptomat të depresionit, edhe ata kërkojnë që na më javdhon ndihmën aty për aty, direkt për direkt. Po siç e përmenda, na nuk e ofrojmë këto, mirë po gjithsesi ju dhajmë ndihmë për sa i përket aspekteve tjera, i orientojmë te linja jetës, i orientojmë te blerja ditorit që është një farë formë ndihmë që i ndihmon me këto probleme. Mirë po, kërkesat janë shumë të shumëllojshme. A mendoni me uzhgjeru tutje, me aktivitete të ngjashme? Të thot, përveç librit, do të kemi realisht, një tjetër që... Librin a ka hap mundësit me kriju bashkëpunime të shumëta me kompanit të ndryshme, kështu që po besoj që nuk kena me undojlë këtë, na vazhdojmë me postimin me ato që ka kemi bo që 3 vite, na vazhdojmë konstant, mirë po mendojmë që nështë ta mërët marë dhe një hajde folje me vetën dë, nuk i dihet. Me qënë se ditari po pritët mirë, njerës po e pëlqejnë, njerës po e përdorin, atëre ka mundësi që vinë edhe produktet të reja. A kemi progres të flasim në mënyrën e të fulurit të rinjët sot? A flasim më shumë, a diskutojnë më shumë edhe për problemet, për stresin, ankthin dhe të tjera që i kanë krahasim me gjeneratat e kaluara? Është një lloj vetëdijesimi, rritja e vetëdijesimit, apo çfarë po ndikon që më shumë diskutojnë këto tema? Po, realisht është shumë e vërtetë, për shkak që meqense dhonë vetë përkasin moshës 3, edhe kur e shoh edhe krahasoj me prindrit e me gjyshërit e me njerëz që janë pak më në moshë, ekziston një përmirësim i dukshëm për sa i përket sa kanë fol njerëz më përpara dhe sa folin tash. Për shkak që unë mendoj që është ajo ideja që njerëz më përpara nuk kanë fol, ajo që na ka pru direkt ku jena sot, për shkak që ka numër të madh të njerëzve me probleme të shëndetit mendor, edhe vetë ideja që njerëz më përpara nuk kanë fol edhe nuk ju kanë mësuar të rinjve që është mirë me fol, ajo që na ka pru këtu ku jena sot. Mirë po, krahas hajde folim, ka edhe shumë organizata, shumë shoqata tjera që ja japin punën edhe dedikimin e plot kësaj pjese, edhe ju kanë ndihmuar të rinjve me kuptuar që është në rregull nëse flisni për problemet, është në rregull nëse ju diskutoni për diçka që ju pengon. Edhe nëse merrni ndihmë psikologjike, sidomos pjesa e ndihmës është pjesa kryesore. Mirë po besoj që ende ka mundësi me kriju përmirësime, ende ka njerëz të rinj e të vjetër që nuk flasin, mirë po gradualisht të bashkëpunu me njëri tjetrin, të kriju produkte si hajde folje me veten, kjo stik ka me u thyt totalisht, edhe gjithë njerëz kanë me kuptu që të foljurit për problemet edhe të kërkuarit ndihmë është plotësisht në rregull. A një bazuar në ditarin e dikujt? Na paraprakisht kemi përdor ditar, në gjuhën angleze, journals, po besoj që shumica e njerëzve kanë dëgju për to, mirë po orientimin në gjuhën angleze është pak më i vështirë. Edhe qëllimi jon kryesor ka me kriju ditarin në gjuhën shqipe, që njerëz me kuptu që çka do që po flitet atë, se për shkak që unë e besoj që ekziston pak edhe ai problemi që në gjuhën shqipe na nuk i njohim termat e plotë të emocioneve dhe të shëndetit mendor. Edhe në këtë formë na thojmë, unë jam i lumtur ose i mërzitur për krejt ndjenjat që i përjetojna. Edhe to e pa këto, to e pa që na kena mungesë në gjuhën shqipe ose njerëz nuk e dinë që ka fjalë në gjuhën shqipe, edhe pak a shumë të bazuar me asaj që ka kemi plotësuar përpara, kemi ardhur deri te rezultati që është hajde folim me veten, ditari i parë në gjuhën shqipe. Po, ditari i parë, por ka përmbledhje të kujt? Ka autor, ka si e keni bërë për mbledhjen e tregimeve, ngjarjeve këtu. Realisht këtu kanë punuar dy psikologë që janë pjesë e hajde folim, psikologë të specializuar në fushën e tyre. Në të njëjtën kohë ka praktika të cilat kanë ardhur prej hulumtimeve, nuk është që na i kemi shpik këto ose kemi zbulu këto, po thjesht i kemi marr ato hulumtime, ato praktika që njerëzit përdorin në botën bashkohore, edhe i kemi kthyr në gjuhën shqipe, i kemi përshtat me anë të ndihmës shtëpisë zbutuese Libraria Dukagjini, edhe në këtë formë i kemi bashku krejt bashkë në fund ka dalë ditari hajde folim me veten. Do të presim edhe një ditar tjetër ku ndoshta do të ketë monolog, dialogje të tjera, edhe ndoshta ndonjë përvojë një personi që shpreson të rrëfehet përmes një ditari. Patjetër. Faleminderit shumë për kohën që ndat, nëse kemi thënë gjithë,
Po besoj që pjesën kryesore e kemi thonë, nëse njerëzve ju mbetet diçka me ditë, atëherë lirisht mundet me na shkruajt vaçën hajde foljem, na jemi aty për ta sa që ata ka nevojë, edhe me zipresim me jo ofru ndihmë realisht. Po. Faleminderit shumë për kohën që ndodh. Faleminderit edhe ne. Dhe uroj të flasim sa më shumë. Faleminderit që kemi. Shumë faleminderit. Të nderuar shikues, faleminderit edhe ju që sot jeni dhe keni qenë gjatë gjithë këtyre minutave me familja ime. Ne do të takohemi nesër me një edicion të radhës. Mirupafshim.